Efektivat e policisë së shtetit në Durrës kanë bërë edhe arrestimin e parë lidhur me nivelin e lartë të zhurmave. Tashmë Stina e Verës ka hyrë në periudhën e saj më të nxehtë, duke bërë që të shtohen si pushtuesit, ashtu edhe dëshira për të kaluar orët e vona të natës në shoqërinë e muzikës. Por ndonë se deri tani nuk ka patur shqetësime të kësaj natyre, kuadri ligjor është i qartë dhe uniformat blu kanë vepruar. Në ditët e zakonshme të javës, muzika e lartë duhet të pushojë në orën 23. Ndërkohë që në fundjavë ajo mund të dëgjohet edhe deri pas mesnatë. Megjithatë, niveli i zhurmave duhet të mbahet nën kontroll në mjedise të mbrojtura akustike. Një natë më parë në Durrës një gjë e tillë nuk ka ndodhur dhe njerëzit janë ankuar për muzikën tetë të lartë që vinte nga një prej mjediseve në plazh. Atje kanë mbërritur një patrull dhe policisë së rendit, të cilët janë përpjekur të gjejnë një zgjidhje të pranueshme, por pa i arritur qëllimit. Reagimi i të zotëve të mjedisit nga ku dëgjohej muzika e lartë ishte i tillë, duke kundërshtuar uniformat blu e duke sjell kështu edhe ndalimin e tyre. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se dy personat janë shoqëruar duke u akuzuar për kundërshtim të punojësve të policisë së shtetit dhe prishje të qetësisë publike.